Në mundsh ta ruash arsyen kur bota humbet fillin. E fajn ty ta hedh e vetes ti besosh. Sa herë tek ti dyshojnë në s'të përfillin, por edhe dyshimet drejt ti gjukosh. Në mundsh të rrish në prigje nga pritja pa u lodhur. E kur të rrejnë urrejtje të mos u shesh. Madje ndaj shpifjeve të rrish pa folur, me thjeshtësi, me to parëndesh. Në mundsh të mendosh, po jo gjenë shkatrim. Të ndërrosh, po jo si robë ndrimesh. Dhe ti trajtosh një lloj e padallim, nga dhënim e shpartallim, bërim mashtrimesh. Në dërëvsh dhe të thënjët e tua drejta, në kurthe për truthare të kupuket që ti kthejnë, ti shohësh të thyra gjërat me të shtrejta, e prap ti ndërtosh me vegla që nuk vlejnë. Në mund shfitoret që ki korur ti fliosh, si në komar, me një të veb me loj, të rezikosh, të humbasësh e prap tja fillosh, dhe humbjen kur të mos e zësh me goj. Ne detyrovsh dhe të muskul, e nerv, e pulc, e zemër, të të shërbejn edhe kur gjithçka duket e kot, e qëndrosh kur s'ke asgjë tjetër përveç vullnetit, që vetëm thot fjallin, qëndro, gjithmon të thonë. Në mund shtlasësh me maskarej, por nderin të ntaruash, të ecësh për kram mbretit, pa krenëri që të verbon. Nëse armiku apo miku s'të bën do të vuash, dhe që gjithë këndë qmon, vetë sa meriton. Në mundësh t'i mbush është ti minutat aqë të rënda, me vepra që peshojnë. Dije dhe moski dyshim, se jotja do t'jetë bota me qfar ka brënda, dhe njëri do jeshti, o birim.